Shikoni se sa e rritur është vajza e Sasës dhe si duket ajo. Adriana Matoshi tashmë është njëra nga aktoret më të suksesshme kosovare. Dhe së fundmi ajo ka qenë aktive në serialin Osamir, me rolin e Sasës, i cili është ndër më të pëlqyerit në këtë serial. Adriana, dhe pse duket shumë e re, ka qenë e martuar dhe ka fëmijë, edhe pse është e divorcuar nga bashkëshorti. Kaona është vajza e saj e madhe, e cila është një vajzë shumë atraktive. Sot ajo ka publikuar një fotografi me nënën e saj dhe duken shumë tërheqëse bashkë.